Gjatat morën analizë të gjitha procedurat për dhënje në përdorim të pronave të bashkive për një periudhë nga 9 deri në 20 vite për ndërtimin e impianteve fotovoltaike. Në të gjitha bashkitë e vendit rezultojnë 43 procedura për dhënje në përdorim të 15.5 hektar pasuri shtetërore. Nga këto 26 kontrata ose 60.5% e procedurave janë lidhur me shoqëri të themeluara në vitin 2023 dhe me kapital themeltar 100.000 lek. E përbashkëta të gjitha procedurave është se tenderat janë vetëm me një operator në garë, pra pa garë. Ajo që bie në sy në listën e tenderave është se pronarët e shoqërive përfituese të pronave e pasurive publike kanë lidhje të ngushta me politikën. Disa prej tyre më herët kanë përfituar statusin e investitorit strategjik, janë pronar biznesesh, këshilltarë të partive politike, drejtues institucionesh, madje edhe persona të promovuar nga ministra dhe vetë kryeministri. Një prej rasteve është ai i biznesmenit Agim Xhindoli, që Rama e quan demokrat. E ftonë në podcast më 29 prill dhe më 4 maj, ai shpallet përfitues i procedurës për ndërtimin e centralit fotovoltaik në Lushnjë. Nëse ndalemi te bashkia Kolonjë, 13 procedura nga 43 gjithsej i përkasin kësaj bashkie. Po cilët janë përfituesit? Në disa prej tyre shfaqet emri Erin Çatri, ish administratori njësisë Kashar, ish drejtor në ujësjellës kanalizime Tiranë dhe tashmë në drejtorinë e shërbimeve diplomatike. A i është aksioneri njërës prej shoqërive përfituese së bashku me shtetasin Tarion Balla. Viktor Qulafi është një tjetër emër, ish këshiltar i Lëvizjes Socialiste për Integrim në Korçë në vitin 2015. A i dhe familjarët e ti shfaqen gjithashtu në listën e përfituesve të tenderave për ndërtimin e parqeve që do të shërbejnë për prodhimin e energjisë së rinovueshme. Emri i ti shfaqet gjithashtu në listën e përfituesve dhe në tre kompani me emrat të ndryshme.